Inspektoriati i lartë i drejtësisë i ka dërguar një shkresë gjykatave të rrethëve gjyqësore, gjykatave të apelit, si dhe të zyrave të prokurorive pranë tyre për dokumentacionet e dosjeve gjyqësore që kanë të bëjnë me lirimet me kusht. ILD kërkoi që të gjitha vendimet e firmosura për gjatë 3 viteve të fundit për lirimin me kusht të bosëve të krimit duhet të dorëzohen brenda 2 javëve. Dokumentacioni që kërkohet në shkresë është qëndrimi i mbajtur në seancë nga organi i akuzës, si dhe ankimet. Po ashtu kërkohet edhe urdhri i ekzekutimit të vendimit penal të lirimit me kusht dhe dokumentacioni i plot që e shoqëron atë.